gjithëve. Pandemia globale, e cila ka përfshirë edhe Shqipërinë, ajo e COVID-19, ngelet tema kryesore e jetës së shqiptarëve. Por së fundi është bërë dhe argumenti kryesor i politikës së Tiranës. Kur filloi pandemia në Shqipëri, diku nga fundi i shkurtit, fillimi i marsit dhe i prillit, në politikën e shqiptare pati një lloj detante, një lloj ulje armësh. Por sërish janë kthyer tonet e ashpra, akuzat e ndërsjellta, madje akuzat nga më ekstremet, sidomos gjatë ditëve të fundit. Çfarë po ndodh me Covidin? Si po e menaxhon qeveria? Dhe a qëndrojnë akuzat e opozitës? Kjo është tema me tëftuarin e parë të sotëm, i cili është ish deputeti i Partisë Demokratike, zoti Bart Spaje. Zoti Spaje, mirëmbrëma, faleminderit për ndërtesën. Mirëmbrëma ju, faleminderit për ndërtesën. Përse janë ashpërsuar kaq shumë tonë don? Mund të ishte lufta kundër të Covidit, mund të ishte një temë që palët e politikës duhet merreshin vesh. Absolutisht e vërtetë kjo që thoni ju, në do duhet ishte kështu në fakt, do duhet kishte një diskutim, një mirëkuptim, i cili në bazën e vet pa dyshim që do duhet kishte transparencën maksimale nga ana e strukturave të shtetit për sa i përket situatës reale. Dhe në fakt unë besoj se ju e thatë edhe gjatë hyrjes tuaj e theksuat faktin që në fillim të pandemisë Partia Demokratike priti në mënyrë që t'i linte kohë strukturave shëndetësore, strukturave shtetërore shqiptare, të organizoheshin përballë një situate pa dyshim jashtëzakonisht të vështirë, me të cilën u përballën për hir të vërtetës javë përpara, muaj përpara, shtete të tjera përpara Shqipërisë, por me kalimin e kohës, për fat të keq, na u desh të ndërhynim në mënyrë dhe me synimin e vetëm që të bënim detyrën tonë si qytetar, në mënyrë që të permisonim, qoftë edhe me sugjerimet tona, ofrimin e shërbimit shëndetësor ndaj qytetarëve shqiptar në një situatë jashtëzakonisht të vështirë, siç ishte ajo në momentet kur u përball vendi ynë me këtë pandemi të tmerrshme. Për fat të keq, ju tashmë e dini, shumica e sugjerimeve tona, e vërejtjeve tona, ranë në vesh të shurdhër dhe në sy qorë për sa i përket strukturave qeveritare, u zgjoll të mbahej i mbyllur, totalisht i kontrolluar i gjithë informacioni për sa i përket të përhapjes reale të virusit që në fillimin e shfaqjes së kësaj pandemie, gjë e cila vështirësonte padyshim luftën e strukturave përgjegjëse dhe kam fjalën këtu për sistemin shëndetësor, mjekët, personelin mjekësor, vështirësonte jashtëzakonisht pra siç e thash luftën e tyre ndaj këtij virusi të padukshëm, por që sigurisht i ndjekur në mënyrën e duhur, me një strategji të mirë fillt, me një plan masash. Do flasim edhe për ato që qëndrojmë tek ajo që bëri më bujë, don tek deklaratat e kryetarit të partisë suaj, zotit Basha, i cili tha don që qeveria po fsheh numrin e jetëve të humbura nga Covidi. Patjetër. Ku e bazoni këtë? Se kjo është ka qetë shumë e rëndë. Ka qetë etën që kryetari i Partisë Demokratike zotit Basha deklaroi se numri i viktimave është gati dyfishmi i lartë sipas COVID-19, vetëm i atyre që janë transferuar nga dy spitalet COVID në drejtim të morgut të qendrës spitalore universitare Nën Tereza janë shumë më tepër se që janë deklaruar zyrtarisht nga ana strukturave shtetërore. Dhe kjo është i bazuar në një informacion i cili padyshim nuk i mungon kryetarit të opozitës, ka akoma njerëz të përgjeshëm, profesionistë të vërtet të cilët e kanë të vështirë dhe të pamundur të pajtohen me një situatë të tillë apo me një model të zgjedhur për të mbuluar. Profesionistët po ndërkohë pam doon që dolën të nesmen, doon me ata mjekët e infektivit dhe thanë doon që kjo nuk qëndron. Unë thash që ka profesionistë dhe kjo është e vërtet, shumica absolute e mjekëve shqiptar e din realitetin,
nuk është ai që paraqitet nga propaganda e kryeministrit Rama dhe qeverisë të tij, përkundrazi, siç e faktoi edhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha me dokumentacion të plot, realiteti është krejt tjetër. Janë pikrisht strukturat qeveritare, të cilët kanë zjell të deformojnë realitetin, të ndryshojnë numrat real të viktimave nga Covid-i, pikrisht për të mbuluar dështimin e plot të tyre për sa i përket përballjes me këtë pandemi që në fillimet e saj, siç e thash. Pa dyshim që për mendimin ton përbën një akt, një vepër të shëmtuar morale para zgjithash të kryeministrit Rama ndaj qytetarëve të vet, por sigurisht që përbën në gjykimin ton edhe një vepër penale, e cila do duhet të ishte ndjekur që në momentin e parë kur u denoncua nga kryetari i Partisë Demokratike, do duhet që organet kompetente, prokuroria, SPAK, të shkonin urgjentisht, të bënin verifikimet e duhura, të shkonin tek morgu i Tiranës, të merrnin dokumentacionin e duhur, të kontaktonin personat. Po si mund të bënin, sepse nuk është një konto bankare që bëhet fjalë për një gjë makabre, të vdekurit nuk mundet të fshihen. E pra pikrisht kjo është problemi si i madh. Problemi i madh. Si mundet të realizohet kjo? Është teknikisht e mundur, domthonë, sepse domthonë trupat e pajet do të shkojnë aty. Këtë do duhet ta zbarte prokuroria. Po. Moralisht ishte një vepër e ulët nga ana e kësaj qeverie, e kryetarit të saj, ka shi qytetarëve shqiptarë, siç e thash më përpara. Të ndryshosh numrat e viktimave, numrat reale të viktimave, është një mungesë respektit ekstreme pikëspari ndaj aty në viktimave, familjarëve të tyre, por edhe ndaj çdo qytetari tjetër shqiptar, atyre që po luftojnë sot në ato struktura dhe të cilët më shumë se asi gjë tjetër kanë nevoj për pasjen e një pasyre të qartë, një realitetit të qartë. Por do duhet që në fillim të pandemisë të ishte një, të kishte pas një pasyre reale apo një dhënje informacioni të plot, ashtu siç kanë zgjell të gjitha vendet e tjera ta përballojnë këtë situatë, me një informacion të qartë, me sqarime dhe me dëgjesa të mirëfillta, kryesisht nga ana e specialistëve, por edhe grupeve të ndryshme të interesit. E gjitha këto do të ndihmonin jashtëzakonisht shumë në përballjen efikase ndaj një virusi, siç e thamë edhe më përpara të tmerrshëm. Do të qëndrojmë te kjo. A mos është një gjithë kjo don luft makabre politike? A mos është e ndërtuar e gjitha mbi një keq kuptim? Mbi një keq kuptim në sensin që qeveria, autoritetet zyrtare, mjekësore i llogarisin vetëm ata që kanë diagnozë të pastër COVID-19. Ndërsa juve fusni dhe ata don që mund të kenë vdekur nga një arrest kardiak, nga një insuficiencë renale, nga një, nuk e di, nuk bëjmë fjalë. Por që kanë qenë edhe me COVID, po ndërkohë shkaku i vdekjes ka qenë aresti kardiak. Ka një përcaktim të qartë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë mbi dokumentimin e vdekjeve nga COVID. Thotë shprehimisht, po e citoj se duhet jem preciz, duhet jem i saktë. Vdekja nga COVID-19 përkufizohet për arsye mbikëqyrje apo kazistike, si vdekje që vjen nga një smundje që përputhet klinikisht me COVID-19, pra që ka shenjat klinike të COVID-19-s, në rastet e dyshuara ose të konfirmuara, pra edhe për rastet e dyshuara kalohet, klasifikohet COVID, ose të konfirmuara, përveç se në rast të një shkaku vdekje qartësisht të ndryshëm, që nuk mund të lidhet me strukturën COVID, me sëmundjen COVID, siç është për shembull trauma. Pra, përveç atyre smundjeve që qartësisht nuk kanë lidhje me COVID, dhe që mund të kenë sjell vdekjen, siç është në rastin e traumës, një aksidenti, të gjitha tjera kur dyshohet apo kur konfirmohet si i prekur nga COVID, do të konsiderohen vdekje COVID. Kjo është Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e keni edhe anglisht, edhe shqip, dhe nuk lën vend për diskutim. Tani në djenin tuaj, çfarë ka ndodhur? Kjo është do unë që
është te ky është ndërtuar gjithçka mbi këtë keq kuptim që qeveria nuk është keq kuptim për fat keq. Ne e kemi thënë vazhdimisht, ne e kemi denoncuar vazhdimisht që nuk janë shifrat reale. Është e qartë tashmë, e faktuar që ka pas një politikë të mirëfillt të qeverisë shqiptare për të ndryshuar numrin e viktimave. Përse duhet të ndryshoj? Thjesht dhe vetëm për të mbulu dështimin e tyre në përballjen me këtë pandemi. Për të mbulu dështimin e tyre në sistemin parësor, për të mbulu dështimin e tyre në sistemin e urgjencës 127, për të mbulu dështimin e tyre në sistemin e terciar, apo në ato spitalet e konfirmuara si COVID, njëshi apo dyshi. Të tre këto halka, kemi pas një dështim të politikave shëndetësore. Mbi çfarë faktesh e keni ngritur? E kemi thënë vazhdimisht. E para, që në fillim të pandemisë, ne kemi denoncuar argumentat tonë në lidhje me mos përfshirjen e sistemit shëndetësor parësor, e cila ka qenë një mangësi e jashtëzakonshme me pasoja të rënda në rezultatet përfundimtare për sa i përket jo vetëm prekurve, por edhe viktimave. Thoni donë që keni dëshmi nga mjek, nga një, apo nga disa? Jo vetëm nga mjek, nga gjithë mjekët, personeli shëndetësor, jo vetëm mjekësor, po edhe infermieristik, si që kemi faktu ne, por edhe ju dhe kolegët tuaj, të po thuj gjitha televizioneve, mangësitë e jashtëzakonshme që ka pas sistemi ynë në shërbimin parësor, dhe kam fjalën këtu për mungesën e mjeteve mbrojtëse për mjekët dhe infermierët, mungesën e deri të materialeve disinfektues minimal, mungesën e një ulëzimi të qartë për mënyrën e trajtimit të pacientëve në shërbimin parësor, qoftë edhe atë atyre në shtëpi, i cili është faktu, siç e thash, jo vetëm nga opozita, po për fat mirë edhe nga çdo televizion investigues apo emision investigues i televizioneve të ndryshme, dhe u faktu në fund edhe tek nxjerrja e udhëzimit të famshëm për shërbimin parësor, ku parashikoshin protokollet e mjekimit, vetëm në mes të muajit tetor, pra me 8 muaj vones, komiteti i ekspertve i famshëm, apo Ministria e Shëndetësisë, arritën të nxirni një ullëzues për shërbimin parësor, i cili kishte edhe i në vetë vete mangësi të jashtëzakonshëm, përveç se me një vones të tmerrshme prej 8 muajsh, kishte disa mangësi dhe mungesa serioze, të cilat linim pa përgjigje apo pa mundësi ofrimit shërbimit adekuat të mjekët e familjes. E gjitha kjo pastaj pa dyshim që do të pasqyrohej edhe tek situata në prag të kolapsit paradakosh, ne tani e konsiderojmë në kolaps situatën e shërbimit terciar apo atyre dy gjendjes në ato dy spitalet COVID, COVID-1 dhe COVID-2. Si që keni pas mundësin të shikoni edhe ju, ka javë të tëra tashmë që mjekët ulërasin për situatën katastrofale ku ndodhen, për gjendjen e të smurëve të cilët dhe fluksin e tyre i cili tashmë nuk përballohet dot nga ato dy spitale. I kemi parë ato skenat e atyre autoambulancave në rresht të parkuara në oborret e spitalit COVID-1 dhe COVID-2, të cilat tregojnë apo faktojnë denoncimet e mjekëve, si që thash edhe njëherë, se situata është në kolaps të plot, nuk ka më vende për pacientët të cilët paraqiten në këto dy spitale. Kjo i qënë drejtuesit e këtyre dy spitaleve të qarkullojnë, apo drejtuesit e ministrisë, se besoj me urdhër edhe nga ministria dhe po qeveria, pa dyshim merren këto vendime, qënë një qarkullim të jetë të shpejt të pacientëve, dhe kam fjalin këtu për nxjerrjen brenda pak ditësh shpeshherë të pacientëve nga spitali, akoma pas një rekuperim të plot nga smundja virale, e reflektuar pastaj edhe me disa, jo vetëm viktima, por edhe pasoja në shëndet të qytetarëve jo të vogla. Ta doon që duhet ta hetoj prokuroria. Ju keni kontakte, sigurisht, me këto spitalet. Ka shkuar prokuroria për të hetuar? Akoma jo. Akoma as edhe një hap nga ana e strukturave të
prokurorisë, edhe pse ka një denoncim me zë e figurë nga ana e kryetarit të opozitës, edhe pse është tani më e qartë që ato shifra qëndrojnë ashtu si që ka dokumentuar kryetari opozitës, u tentua me zërat të vobekt të justifikoheshin, por si që ju argumentova dhe më përpara, janë justifikime që nuk qëndrojnë absolutisht, është e qartë tashmë që ka pas një politik të mirë fillë nga ana strukturave qeveritare për të ulur numrin e personave që kanë humbur jetën nga COVID-19. Një gjë tjetër e konsideroj jashtëzakonisht të ulët, tendenca për ta kalu fajin apo për të involvu në këtë diskutim edhe mjekët, të cilët për hirë të vërtetës, si që e kemi thënë vazhdimisht, në çdo deklaratë tonë të Partisë Demokratike, të kryetarit Basha, në çdo dalje të tij publike, nuk ka harru për asnjë moment të falenderoj kontributin e jashtëzakonshëm, për kushtimin e jashtëzakonshëm, sakrificën e jashtëzakonshëm të mjekëve dhe të gjithë stafit mjekësor, i cili po ofron shërbimin e tij prej 9 muajsh tashmë në kushte jashtëzakonisht të vështira. Po atëherë don këta mjek doni kanë bërë këto, se nëse do bëhet mjekët e urgjencës, mjekët e spitalit COVID-1, COVID-2, mjekët e morgut i kanë bërë. Dhe jo, absolutisht. E kam vështir pak, ja një sekond ta mbaroj pyetjen zotit Spaja. Ju jeni vetë mjek. Edhe biri një mjeku shumë të njohur në Shqipëri. Dhe besoj duhet ta dini don që kështjella e fundit e humanizmit gjithnjë ka ngelur parën që s'ka rënë, ka qëndohon humanizmi mjekve. Vetëm një herë ka qëduar. Dohon pavarësisht se Stalini mund ketë krime dhe skelete pa fund, prap dohon dhe në regjimin e Stalinit, nuk dohon humanizmi mjekve asë njerë nuk është vënë dyshim. Vetëm në epokën e Hitlerit. Pra dohon merët si e mirë qënë këj humanizmi. Nuk e di, nuk di ta shpegoj, po humanizmi mjekve merët si e mirë qënë. Në fakt shu është... Si shpegohet, si ka ndodhur, nuk arrita kuptoj këtë. Jo, nuk duhet të vihet në diskutim, dhe unë pikrisht atë po them, atë po thotë vazhdimisht edhe Partia Demokratike, nuk duhet të vihet në diskutim humanizmi, profesionalizmi, apo përkushtimi dhe sakrifica e gjithë stafit mjekësor. Për kundrazi, duhet t'i lejmë absolutisht jashtë, ato po ofrojnë shërbimin e tyre me një profesionalizm dhe me një përkushtim dhe sakrifis të jashtëzakonshme prej 9 muajsh tashmë. Këto janë çështje thjesht burokratike të cilat nuk duhet as të involvojmë mjekët dhe stafin mjekësor fare. Këto janë çështje burokratike për cilat duhet të përgjigjen drejtuesit politik të sistemit shëndetësor dhe të qeverisë shqiptare. Sigurisht që nuk janë çështje për të diskutuar apo për të involvu mjekët dhe stafin mjekësor. Kjo është e qartë tashmë që ka një udhëzim nga ana e drejtuesve të strukturave qeveritare shëndetësore me, e thashtë dhe me përpara, me objektivin e vetëm për të mbulu dështimin e malë në përbaldjen me këtë pandemi. Gjithoni që situata është katastrofike. Për gjithë vërtetës do në është ashtu si në gjithë Evropën, edhe ma dhe në gjithë globin, jo, nuk është... është në gjendje të lirë. Tani, puna e shtetit është si e menaxhon, si e përballon këtë fluks, këtë virulencë të virozës. Por, ju thoni dohën që nuk ka vënde në këto spitalet COVID-1 dhe COVID-2 dohën. Kryeministri dhe drejtuesit e institucioneve shëndetësore thonë që vënde ka. Tani, unë besoj që tani më të çështja nuk shtrohet e them unë, apo e thot Partia Demokratike, tani më është e qartë dhe po e thot çdo kush, po e konstatojnë gazetarët, po e kanë konstatu me kohë qytetarët, e kanë denoncu vazhdimisht, por tani më besoj opinioni publik nuk ka më dyshime pikrish falë edhe punës të jashtëzakonshme që kanë bë kolegët tuaj gazetarë gjatë kësaj periudhe, duke dokumentu dhe duke faktu situatën reale, dhe jo më kotë ju referova atyre autoambulancave të cilat për orë e orë të tëra që ndrojnë në rallë në pritje të lirimit të një vendi, o fatkeqësish nga humja e një jete, ose nga nxjerrja e një pacienti shpeshherë, si që thashtë edhe më përpara, shumë para kohe,
pa u pas rekuperuar si duhet, me duke u kthyer, duke marr përsipër rrisje për jetën dhe për shëndetin e qytetarëve. Besoj edhe një herë e them me bindje se detyra jon qytetarën rradh par është i denoncoj me forcë pikrisht këto mangësi të theksuara. Ne kemi ngrit me forcë zërin për domosdoshmërinë. Ne thoni mangësi, por ndërkohë kryeministri ka thënë disa herë gjatë javës që kaloi që në spitalet shqiptare ekziston shërbimi, ofrohet shërbimi i njëjtë me atë të çdo vendi tjetër europian. Çfarë mungesash ka sipas jush? E para ka mungesa në logjistikë. Çfarë mungon? Mungojnë shtretër të mjaftueshëm, të pajisur si çdohet me respirator dhe me aparatura të tjera të cilat do të maksimalizonin rezultatet dhe sforcët e stafit mjekësor për të shpëtuar një jetë njeriu. Është rëndësishme të kuptohet kjo pasi jo me kotë ngrejmë zërin vazhdimisht për domosdoshmërinë e rritjes kapaciteteve, jo vetëm strukturore, por logjistike, me aparatura, dhe ajo çfarë është më rëndësishme dhe kemi thënë vazhdimisht edhe domosdoshmërinë për shtimin e stafit mjekësor, infermieristik të specializuar për të ofruar shërbimin në struktura të tilla të cilat kërkojnë një specializim jashtëzakonisht të lartë. Duhet i konsiderojmë këto dy spitale, COVID-1 dhe COVID-2, si reparte të terapisë intensive apo subintensive minimalisht. Për të mos thënë që në aspektet të ndryshme apo për një numër të caktuar duhet konsiderohen si reanimacione të mirë fillta dhe ku do duhet të punonin dhe të kontribonin jo vetëm ato mjek infekcionist të cilët tani më janë të uzauruar fizikisht dhe mendërisht prej 9 muajve ofrim shërbimi ditë-natë në situata dhe në kushte jashtëzakonisht të vështira, do duhet të garantoj stafi mjaftueshëm, si që thash, i specializuar për të ofru shërbim në terapi intensive dhe në reanimacion, gjë cila mungon, për hirë të vërtetës, shifrat flasin vetë, ka një numër jashtëzakonisht të ulët të mjekve anestezist reanimator që ofrojnë sot shërbimin. Unë kam thënë edhe në studio të tjera, janë rreth 5 anestezist reanimator në spitalin COVID-2, pra tek sanatoriumi, apo tek spitali Shefqet Ndroqi, të cilët ndihmohen nga 2 stazhier të tjerë, të cilët zhvillojnë roje dhe japin kontributin e tyre, pra një numër jashtëzakonisht i ulët duke pas parasysh se duhet, është një shërbim i cili duhet ofrohet 24 orë non-stop në 3 turne. Për të mos thënë për mungesën e anestezistëve dhe reanimatorëve dhe stafit të infermieristik të specializuar për terapi intensive tek spitali COVID-1, ku si pjesë e personelit rezulton de facto vetëm një anestezist reanimator, pavarësisht se nga burimet që kam ndihmohet vazhdimisht herë mbas herë nga anestezist reanimator të tjerë të spitalit Nën Tereza, por prap janë jashtëzakonisht një numër shumë i ulët, po të kemi parasysh se duhet në terapitë intensive ka numra të qartë të mirëfill të raporteve se si duhet të jetë numri i mjekëve dhe infermierëve të terapisë intensive për krevat. Pra, edhe një herë, këto nuk janë çështje që kalohen apo mund kalohen thjesht duke mbajtë mbështet në shifrat dhe numrat dhe duke i mbulu me një propagandë boshe. Këto janë çështje sensitive për të cilat sistemi shëndetësor, sistemi apo strukturat qeveritare kanë detyrimin të marrin masat urgjente. Është humbur një kohë jashtëzakonisht e vështirë. Ju po thoni që gjithë spitalet publike të Tiranës kanë vetëm 6 anestezistë? Jo, po them, ju referova, 5 anestezist kanë spitalin COVID-2 po? Dhe një de facto në spitalin COVID-1, por që ndihmohet edhe nga kolegët e ti anestezist, reanimator të tjerë të QSUT-s, por prap punojnë në kushte jashtëzakonisht të vështira pasi janë nën kapacitetet e duhura.
Pra, japi kapacitetet do unë janë, se këto janë, do unë, që të dalë një anestezit duhet specializim të pak të në 4 vjetë. Jo, sigurisht, 6 vjetë shkola, kemi humur, 10 vjetë. Kemi humur një kohë, jashtë zakonisht... Dhe do në specializime, do unë janë jo, blokuar në kohën e qeverisës suaj. Jo, mund të zjedhej, ka shumë forma në të cilat mund të zjedhej. E para duke kontraktuar mjek anestezist, reanimator qoftë dhe nga vendet e tjera, me kontrata... të veçanta personale, por unë konsideroj se është humur një kohë e jashtëzakonisht e vyer me gjatë tyre muajve për sa i përket të trajnimit të mjekëve të ndryshëm, përgatitjes së tyre për ofrimin e shërbimit në këto reparte. E kam thënë vazhdimisht, mjek me profil apo me specialitet të afërt me atë të anestezistëve dhe reanimatorëve, fare mirë mund të ishin trajnuar për të ofruar shërbimin e tyre. Mora si shembull gjatë një interviste tjetër, për shembull kardiologët, mund të kishin fare mirë mund të kishin trajnuar për të ofruar shërbimin e tyre. Mjekët ftiziatër. Të gjithë, eksakt, mund të kishin më trajnimin e duhur për të ofruar shërbimin e tyre. Do duhet të ishin stimuluar ekonomikisht këto mjek dhe gjithë mjekët që kanë qenë në përballje të vazhdueshme me pandeminë. Të gjitha këto janë lënë absolutisht në harresë. Duhet thënë që nuk është menduar as pak në këtë drejtim dhe janë pikërisht këto dhe shumë situatë të krijuar ju si do ta menaxhoni? Çfarë duhet bërë? E para, në mënyrë që të ishte kontrollu fluksi i pacientëve të cilët përfundojnë në terapitë intensive, apo në dy spitalet, po e marrë në dy spitalet COVID, do duhej që pa tjetër të ishte përfshin në gjithë këtë luftë të jashtëzakonshme kundër këtij virusi, i gjithë sistemi parësor shqiptar në kohën e duhur, që në fillim të pandemisë. Do duhej që pikërisht ato mjek të qendrave shëndetësore shqiptare, të cilët janë edhe personat që natyrshëm do të ishin në kontakt, do të ishin të parët në kontakt me pacientët e prekur, për vetë natyren e punës së tyre, janë personat që e njohin më mirë në terren, njohin më mirë pacientët, njohin më mirë qytetarët e zonave të cilat mbulojnë, do të kishin dhënë një ndihmës të jashtëzakonshme, qoftë në identifikimin e kohë dhe pastaj në gjurmimin, izolimin e pacientëve, por edhe gjurmimin e kontakteve dhe izolimin e tyre. Gjë e cila do të kishte ngadalësuar për hapjen e virusit, duke dhënë mundësi sistemit spitalor të përgatitej dhe të menaxhonte më qetë dhe në mënyrë më efikase fluksin më të vogël të pacientëve që do të paraqiteshin aty. Po për të realizuar këtë do duhej ajo baza e cila është testimi. Dhe jo pa qëllim, ne kemi thënë që në fillim të pandemisë vazhdojmë edhe sot ta themi sepse mbetet thelbi i luftës ndaj një virusit të padukshëm. Do duhej të ishte rritur jashtëzakonisht shumë numri testimeve në mënyrë që të kishte një identifikim real të pacientëve të prekur. Rama thotë doon që testimet i ka përcaktuar komiteti i ekspertëve. Shiko, sa herë Rama doon të justifikoj dështimet e tia në përballjen me koronavirusi, tenton t'i referohet t'i alej fajin mjekve në rastin konkret qoftë dhe në rastin konkret ati komitetit e ekspertve të famshëm. Një gjë duhet ta kuptojmë, qoftë dhe në bas të vendimit për krijimin ati komiteti ekspertës të famshëm, në thelb ai komitet ka këshillën. Pra, është një komitet këshillues. Të gjitha vendimarrjet i përkasin strukturave qeveritare. Dhe për këtë duhet marrin përgjegjësi të veta, nuk duhet të fshihet mas ati komiteti ekspertës. Kryeministri nuk është epidemiolog, as imunolog, as anestezist, vendimet do të sugjerojnë atyre do të djoj. Dakor, por në qoftë se diskutojmë të nuk kemi epidemiologë infektivologë edhe në atë apo epidemiolog më mirë themi edhe në atë komitet, por kjo s'ka rëndësi. E rëndësishme është që... Se ky komitet nuk ka epidemiolog? Unë nuk kam pa epidemiolog të mirë fjellët aty, por gjithsesi janë kolegë tontë.
un po i referohem, nuk duhet merrem fare me komitetin, un po i referohem detyrave dhe detyrimeve që kanë struktura shtetërore, struktura si, qeveritare. Si, epidemi, fal, se kjo është e rëndësishme. Jeni sigur do unë që një pandemi, një epidemi, nuk menaxhohet nga një epidemiolog, do unë që është në përbërje të këti komiteti ekspertës? Ne, unë e thash... Jeni sigur për këtë, zonë? Unë e thash mendimin teme, kemi thanë vazhdimisht, kjo nuk është në risi, ne kemi thanë që... Jo, në përpartje të gjojdo. Që, ha, komiteti sigurisht nuk është nuk është një komitet epidemiologësh, por që rëndësi ka, nuk është kjo thelbi. Thelbi është tek detyrimet që kanë strukturat qeveritare për të përballu një epidemi të tillë. E thash që në fillim, edhe në vendimin për formimin e atij komiteti, baza ligjore apo ja përcakton qartë faktin që është vetëm një komitet këshillues. Është një strukturë këshilluese pranë strukturave qeveritare shqiptare. Atëherë, çdo detyrim për vendime, për çdo vendim që merren nga ana strukturave qeveritare, i përket thjesht dhe vetëm qeverisë shqiptare dhe kryeministrit shqiptar. Është kohë të tentoj të fshihet siç po e bën vit tani më mbas mjekëve apo ekspertëve të ndryshëm. Duhet ta kemi të qartë që po të ishin marrë masat e duhura në kohën e duhur, sigurisht që situata do të kishte qenë krejtë ndryshe nga ajo çfarë është sot. Do kishte qenë krejtë ndryshe nga ajo çfarë është sot si në aspektin shëndetësor, ashtu edhe në aspektin ekonomik për qytetarët shqiptarë dhe familjet e tyre. Mos harrojmë që situata është realisht e vështirë, jo vetëm në aspektin shëndetësor, apo për sa i përket viktimave, por ka edhe një aspekt tjetër të rëndësishëm, siç është aspekti ekonomik me cilin përballen qytetarët shqiptarë dhe familjet shqiptare prej kohësh tashmë, prej muajsh. Është tepër trisht të shikosh se si familjet të tëra shqiptare detyrohen të përballojnë të vetme shpenzimet e jashtëzakonshme që kanë kur një pjesëtar i familjes tyre apo siç ndodh rëndom në shumë raste, në shumicën absolute të rasteve, më shumë se një pjesëtar. Kjo vjen në vendimin që protokollin e kurimit, protokollin bazë do ta përballojë nga buxheti i shtetit. Po, çdo të sëmur. E mori vendimin 9 muaj me vonesë dhe ai vendim është një tjetër akt i turpshëm pasi ka disa mangësi serioze. Si për sa i përket nivelit të rimbursimit apo të mbulimit të shpenzimeve, ashtu edhe disa kleçka të cilat pamundsojnë në shumicën dërmuese të rasteve rimbursimin real të qytetarëve shqiptar që përballen me smundjen COVID. Po ta shikoni në pikën 5 të tij e thot qartë ajo VKM që për të arrit për të rimbursu një recetë të mjekut duhet më përpara pacientit të ketë të konfirmuar prekjen nga koronavirusi nëpërmjet të tamponit, realizimit të tamponit. Gjë e cila teknikisht e pamundson mjekun shqiptar të japi trajtimin e duhur, mjekut të familjes të japi trajtimin e duhur pacientit të tij deri në momentin që të ketë një përgjigje pozitive për si tamponin. Po si mund t'i japi donë rimbursimin kur ai ende nuk dihet, nuk është konfirmuar, është pozitiv apo jo? Jo, e para duhet të theksojmë që tamponi nuk është mjeti i vetëm për të konfirmuar një prekje nga COVID-19. Ka mënyrat e tjera, madje shpesher janë konsideruar edhe më efikase se tamponi, skaneri. I cili, po, absolutisht, skaneri, pa. I cili, tamponi i cili ka një përqindje jo të vogël dështimi, apo pasakcie, dhe do duhet ishin parashiku qoftë edhe këto mjetet të tjera diagnostikuse. Por, si që veprohet në gjithë botën, do t'ishte dashë që rimbursimin të fillonte që në momentin që mjeku i familjes e konsideron një pacient të dyshuar për prekje nga koronavirusi. Qoftë nga, si që thashme përpara, nga aspekti klinik, shenjat klinike, qoftë nga një konfirmim me anë të një ekzaminimi radiologjik që mund të jetë jo vetëm skaneri, mund të jetë edhe një grafi thjesht,
dhe deri pastaj tek tamponi e tjerë, ekzaminimet hematologjike e tjerë, e tjerë. Por nuk mund të lihet aq më tepër në situatën ku mesatarja e ditëve të pritjes për të marrë një përgjigje për tampon për pozitiv apo negativ i kalon 10 ditë, siç e kemi faktuar tashmë, siç e kanë pranuar edhe drejtuesit e shëndetit publik shqiptar. Dhe në këtë... Sa është koha don në vendet e tjera, në vendet e rajonit, nuk po të them në këto vendet e zhvilluara. Po normalja. Sa është përgjigja don që ta japin në Kosovë, Maqedoni, Malzi. Nuk po i referohemi testave të shpejta, por të gjitha vendet pothuajse e kanë mesatarin tek 40 tek një, nga 24 deri maksimumi në 48 orë të marrjes së përgjigjes. Ne sot kalojmë në shërbimin publik. Po, sigurisht, vendet e tjera kanë të involvuar edhe shërbimin privat, po, gjë e cila tek ne është involvuar. Është involvuar, po kërkon dhe prap i rikthehen pikës 5 të asaj VKM, e cila detyron të kenë konfirmimin ekzaminimit të pozitivitetit të tamponit nga ISHP-ja. Edhe në qofë se realizohet në një strukturë private, duhet ketë pa tjetër konfirmimin nga Instituti i Shëndetit Publik. Pra, edhe kjo fakton edhe një herë se unë tani nuk duhet ta ludoj, por sigurisht që kam të drejtën të mendoj që në plan të parë është vënë dëshira për të mos shpenzuar sa duhet, ka shi domosdoshmërisë për të mbrojtur shëndetin dhe jetën e qytetarëve shqiptar. Pasi po e kthej kështu në një pytje, si mund të veproj një mjek i shërbimit parsor, kur i paracitet një pacient me shenjat klinike të prekjes nga COVID, apo edhe me një konfirmim në përmjet një skaneri, apo ekzaminimi radiologjik, duhet të presi të lajmëroj ato instancat e shëndetit publik që të vinë të marrin tamponin. Do të presin gjithat ato ditët e nevojshme që ato të vinë të marrin tamponin, të kthehen, të presin deri sa dalin përgjigja, si që thashtë dhe më përpara, kalojnë më shumë se 10 ditë, një mesatar nga 10 dhe në 12 ditë, shpesher madje i kanë kalua dhe 15 ditë, nërko që pacienti qyetari i prekur nuk mund të marrin një recetë të mirëfillt nga mjeku i familjes. Do duhet pritej përgjigja tamponit pozitiv, i cili fare mirë mund vinte masi qytetari ta ketë kaluar prekjen apo. Të gjitha këto don janë përpjekje të dëshpëruara të njerëzimit don. Të gjitha, don deri në momentin që nuk ka hyrë vaksina don, se këto janë ju e dini shumë mirë se unë don jeni mjek dhe e dini don që mbajtja e maskës jo protokolli, jo kurimi, jo shërimi don janë luftimi pasojave, ndërkohë që don duhet të goditur shkaku dhe don sigurisht. Pra vaksina është. Kur pritet mendoni ju të vi vaksina në Shqipëri, sipas gjasave tuaja dhe a ka bërë sa duhet qeveria për ta sjellë atë në kohë? Jo, absolutisht ne kemi thënë vazhdimisht për sa i përket vaksinës, qeveria shqiptare dhe aty ka zgjedhë të rreshtohet tek ato vendet e botës së tretë të cilat sigurisht presin marrjen e vaksinës nga ajo iniciativa e OBSH-s e cila sigurisht ka për detyrë të garantoj mbulimin edhe të atyre vendeve të cilat nuk kanë kushtet apo nivelin e vendeve të zhvilluara. Por unë besoj se nuk ishte rasti i Shqipërisë të rreshtohej pikërisht në listën e atyre vendeve të cilat do prisnin nga OBSH-ja marrjen e vaksinës apo asaj liste vendesh të cilave OBSH-ja u garanton marrjen e vaksinës, pasi ka vende të tjera të cilat do ta marrin shumë më shpejt vaksinën dhe nuk është çështja vetëm tek koha dhe kë përfitimin e kohë, por është problem tjetër i rëndësishëm edhe përfitimin në cilësi i vaksinës. Ne i shohim sot
vendet e zhvilluara. Ka shumë dobë, vendet... që kanë dalë deri tani, njëra e ka 94.5%, tjetra 95% eficiencën, efektivitetin. E... Sigurisht janë maksimale, por ndërkohë priten rezultatet të kompanive të tjera të cilat po punojnë për nxjerrjen e vaksinës. Duhet të presim kujt do t'i referohet OBSH-ja apo preparatit të cilit do të marrin vaksinën të cilën do të marrin OBSH-ja, në çfarë niveli do të jetë ai, sa do ta ketë efekt shmërin. Unë e thashë më përpara, ne besoj se do ishte dashtë të rreshtoheshim tek vendet e zhvilluara, tek vendet europiane, të ishim atashuar me to në pritje të vaksinës garantuar si përsa i përket shpejtësisë në kohë, ashtu edhe cilësisë saj. Do të presim, unë uroj që sa më shpejt të arrihet marrja e kësaj vaksine, do të ishte një në mes e jashtëzakonshme. Se për shembull sot lexova që Anglia, Spanja dhe Gjermania do jenë të parat në Evropë që e bëjnë. Ku, jo, që donë që... nuk është ashtu. Normalisht Evropa po e rregullon. Normalisht Evropa po paradon që do fillojnë vaksinimin. Evropa po e rregullon në mënyrë shumë të balancuar. Evropa po mendon dhe po studion një shpërndarje sipas popullatës në mënyrë të si funksionon. Keni ndjenjë domun që blehet te kompanitë multinacionale të farmaceutike, blehet. Donë qeveria duhet të shkojë direkt te këto. Ekziston mundësia që qeveria të drejtohet vet për shembull kompanive në Zvicër. Të drejtohet këtyre ose të atashohet në një prej vendeve tona mike, vendeve të zhvilluara, duke i kërkuar që një pjesë të sasisë ta porosisin ato për vete me destinacion Shqipërinë. Pra, ti bashkangjitemi listës... Ekziston kjo mundësi, sepse... Po, ekziston. Kjo është një, është dhe kërkes ofertë, dhe donë këto kompanit farmaceutike, në momentin e parë, a kanë mundësi të ofrojnë për gjithë, supozojmë, Italinë? A kanë mundësi do në që të ofrojnë 60 milion vaksina Italisë dhe të japin edhe 2 milion vaksina për Shqipërinë në një parti? Po, sigurisht, janë marveshje të mirëfilla që i realizojnë vendet evropiane i kanë, nuk është risi, kjo është fakt, tashmë disa prej vendeve i kanë realizuar në mënyrë të tillë. I janë atashuar një vendi evropian në mënyrë që të garantojnë sasinë e nevojshme për popullatën e tyre. Mund kishte qenë një ndër variantet që mund të ishte ndjekur edhe nga qeveria shqiptare. Për te i kësaj, mendoj që ne do të duhet të kishim studuar mirë mundësinë e marrjes së vaksinës ashtu siç kanë bërë vendet e zhvilluara në mënyrë që ta kishim në kohën e duhur sa më shpejt dhe në cilësinë e duhur. Zoti Spajat, falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit ju. Ndërshkuas, ishte kjo pjesa e parë e emisionit, pak hapësirë publicitare dhe në pjesën e dytë do jem me Memli Krasniqin e Partisë Demokratike të Kosovës. Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, do të vazhdojmë me një lidhje direkte me Prishtinën, ku i ftuari i dytë i emisionit të sotëm është Memli Krasniqi, nënkryetari i Partisë Demokratike dhe nënkryetari i Kuvendit të Kosovës. Zoti Krasniqi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Situata aty në politikën e Kosovës kam përshtypjen se ka një lloj përmbysjeje që pas katër politikanëve kryesor, nga më kryesorët e politikës së Prishtinës, kanë shkuar në Hagë. Dy prej njerëzve më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, lideri historik i saj Hashim Thaçi dhe kryetari i saj Kadri Veseli. Çfarë ndodh aktualisht në PDK? E keni kaluar këtë traumë që besoj është krijuar? Është vërtet që pas kësaj date kur Zoti Thaçi, president të tyrë, Zoti Veseli, ish kryetari i kuvendit, Zoti Krasniqi, ish kryetari i kuvendit, dhe Zoti Selimi, kryetari i grupit parlamentar të partisë më të madhe opozitare në vend, u dorëzuan para autoriteteve të gjykatës speciale, prokurorisë speciale më sakt,
situata nuk është e njëj dhe nuk mund tjetë e njëj. Ishte jo vetëm për Partinë Demokratike e Kosovës një goditje, por konsiderojmë një goditje për skenën politike dhe për Kosovën në përgjithësi. Kishte vite që do të thotë ne kemi krijuar gjykatën speciale, duke u nisur nga pretendimet e pabesueshme të raportit të Dick Martit, të cilat tashmë, edhe pse po filloi një proces, ishin baza e krejt kësaj çështje, por nuk figurojnë as në mënyrë rrethanore, le më të drejtë për drejtë, në akt akuzat ose në krejt ato që është hetuar dhe që pritet të zhvillohet si proces. Pra, në thënë shkurt, është një situatë e cila ishte një përjetim edhe traumatik në kuptimin e goditjes fillestare, por edhe që e ndryshon edhe skenën politike. Ndikimi është evident në Partinë Demokratike të Kosovës, sepse po flasim për themeluesin dhe kryetarin historik të PDK-s, zotin Thaçi, dhe po ashtu dhe për kryetarin e 4 viteve të fundit, liderin zotin Veseli. Por çdo që të jetë, ne si parti, duke të kaluar jo lehtësisht emocionin dhe ta them dhëmbjen, dhe po ashtu këtë situatën, ballafaqimin paraprak në situatën, tashmë jemi të fokusuar tek pjesa tjetër. Normalisht për neve shumë e rëndësishme që procesi të zhvillohet pa interferime dhe në mënyrën më të drejtë të mundshme. Dhe kjo është shpresa jonë, ashtu që të triumfojë vërteta në fund, dhe ne nuk kemi dyshime për të vërtetën e popullit Kosovës dhe në të drejtën e ti për të zhvilluar sukseshëm luftë çlirimtare si që ka bërë UÇK-ja, por po ashtu dhe për të fokusuar tek konteksti aktual politik, i cili nuk është as pak i lehtë në Kosovë për arsye të ndryshme që nuk lidhen domosdoshmërisht me procesin e Hagës, por që lidhen me faktin që kemi një qeveri që emri në kohë qeveri, por realisht... Do flasim dhe pra të zoti për gjendjen në politike në Prishtin, por të qëndrojmë fillimisht tek procesin në Hagë. A duket si kur është po bëhet gjyqi i UÇK-s aty, nëse kemi parasysh që gjithë drejtuesit e saj, po thuaj se gjithë drejtuesit e saj, do në drejtuesit politik dhe të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, janë të akuzuar dhe akuza është, ka një term që përmendet disa herë, ndërmarrje e përbashkët kriminale. Apo bëhet gjyqi i UÇK-s, apo po bëhet gjyqi i këtyre katër individëve? Nuk është fare thjesht që të flasim hapur dhe shtruar dhe të argumentojmë gjëre gjatë për këtë çështje, duke qenë kujdesshëm politikisht dhe duke mos i dhënë mundësi askujt që ta keq interpretoj qëllimisht apo jo çfarë do lloj diskutimi nga ana jonë si ndonjë lloj interferimi. Por një gjë duhet bëhet qartë, se prokuroria speciale nuk është e barazbleshme me gjykatën speciale. Ne presim dhe besojmë i drejtësisë, ndërsa për sa i përket punës së prokurorisë speciale, padyshim që kemi rezerva, dhe kemi jo vetëm rezerva, por kemi edhe indignat të drejtë, edhe për arsye që ju përmendët, terminologjia e përdorur, pastaj krejt ajo që e përmbledh. Indignata është një emocion. Indignata është një emocion. Dhe të që flasim për arsye. Arsyeja që ndonë të faktet. A janë faktet, a ka faktet që akuzojnë këta individ? Ilir, ne të gjithë e dim historinë tonë edhe njohim atët në qka kemi kaluar, si popull dhe si kom. Dhe nëse ka pasur ndo njëherë popullit shqiptarë një organizim në kuptimin çlirimtar, në kuptimin e rezistencës, për të mbrojtur pragun e vetë dhe për çliruar një herë mirë kombin tonë, një pjesën e kombin tonë që ka mbetur në Kosovë, ka qenë ushtria çlirimtare e Kosovës, sepse sikur të ishte e vërtet ajo që thotë sot prokuroria speciale, unë nuk mund besoj dhe as besoj që as një njeri racional nuk besoj që Alianca Veri Atlantike dhe gjithë perëndimi do dilte në krahun e ushtrisë lirimtare dhe në krahun e popullit shqiptar. Do të thotë ishin ato djeme vajza që u ngritën kundër dhunës së Miloševićit dhe kundër okupimit ushtarak, policor, çnjerëzor në Kosovë, për t'i dalë zot vendit vet, njerëzve të vet, pragut shtëpisë. Dhe normalisht se sikur të ishte
vetëm s'ka i shmërisht, e vërtet. Çka do të përfshihet sot në këtë akt akuzë që kemi lexuar gjithë tashmë, pa dyshim që perëndimi nuk do të bëhej aleat as i UÇK-s as i popullit të Kosovës. Kështu që prokuroria mund të ketë të drejtën e vet formale në atë që ata konsiderojnë ndjekje dhe si që kanë para parë. Por ne jemi të bindur që nëse vërtet do të ketë një gjyqësi të drejtë për cilën ne besojmë dhe shpresojmë, atëherë epilogu s'ka se si të jetë ndryshe përveç se një triumf i drejtësisë dhe një rikonfirmim i luftës së drejtë ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Tani këtu ju e bat pyetjen në fillim se apo vendoset në gjykatë UÇK-ja. Është padyshim që ashtu edhe duhet mendojmë sepse ne këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me individ. Aty është vërtet që janë një numër i personave individual. Por ata aty nuk kanë shkuar për shkak se quhen ashtu si quhen. Kanë shkuar për shkak të punës së tyre, për shkak të kontributit tyre dhe për shkak të leadershipit që ata kanë pasur në luftën çlirimtare. Dhe normalisht që ne, edhe unë personalisht, rrezikun më të madh e shoh këtu tek tendenca për ta ndryshuar dhe për ta reinterpretuar historinë e Kosovës. Sepse nëse ta zëm në një imaginat, në njërë hipotetike, nëse do të përligjej nocioni i prokuroris për ndërmarin e të organizuar të përbashkët si që tonë ata kriminale, atëre ku do të mbeste historia e Kosovës. Krejt procesi, pa e lënë anë është asë njëherë rezistencën paqësore, vuajtjet e të burgosurve politik dhe kontributin e se cilës qëtarë të Kosovës, pa luftën çlirimtare, nuk do të arrije as liria e Kosovës që pastaj ka rezultuar me shtetin e Kosovës, dhe normalisht nëse ti thelbin e ekzistencës të shtetit, dëshiron që ta përquaj but të kontaminosh apo të kontestosh në këtë mënyrë, normalisht që atëherë kostoja do t'jetë e lartë për gjithë neve, jo vetëm për të kaluarën, por edhe për tashmën dhe për të ardhmen tonë. Dhe për këtë arsye, s'kemi si mos ndjehemi edhe të indinjua, si stati në kuptimin emocional, por edhe realisht të po e shtëm të kujdeshëm për të apërcjelë se si do të zhvillohet tutje i gjithë këj proces. Ju paraqitët një rrezik eminent. Sa po e paraqitët? Në këtë rrethan, çfarë duhet bëjnë dy shtetet shqiptare? Për kundër faktit që në vitet e kaluara është evident që ka pasur një, jo vetëm për afrim, por edhe një konkretizim edhe një koordinim të punëve tona të përbashkëta, të cilat ka mundur të bëhen edhe më herët, ndoshta kanë mundur të bëhen edhe më mirë, por mirë që janë bërë dhe ka sa janë bërë. Gjithmonë ekziston, unë konsideroj hapësirë për të pasur një bashkëpunim më të madh dhe për të pasur një koordinim më të madh. Dhe në këtë moment Kosova padyshim që ka nevojë për të pasur mbështetjen e madhe të Shqipërisë. Unë po marr një shembull dhe ne kemi propozuar edhe në seancë plenare si grup parlamentar një çështje. Duke u rikthyer nëse më lejoni vetëm shkurtimisht tek Gjeneza e raportit të Dik Martit. Shumica e njerëzve sot nuk e din sepse nuk e kanë përcjellur dhe nuk i fajsoj se kanë përcjellur këtë çështje. Gjithçka ka buruar nga një faqe e librit të Carla Del Ponte, si prokurorës së Tribunalit Ndërkombëtar për ish Jugosllavinë, e cila ishte realisht e pasuksesshme se s'ka arritur të dëshmoj akuzat e saj kundër udhëhecve të ushtrisë lirimtare të Kosovës që janë akuzuar atëherë si qenë zoti Haradinaj dhe Limaj. Dhe pas pensionimit të saj, ajo kishte bërë disa insinuata në librin e saj, të cilat u morën për bazë nga një deputet rus i Dumës ruse, i cili ishte po ashtu pjesë e delegacionit rus në Këshillin e Evropës, dhe i cili aty propozoi që të bëhej një hetim i Këshillit Evropës për ato që i shkruan të Carla Del Ponte që ndërlidheshin me akuzat fantastiko-shkencore për transplantim të organeve, trafikim të tyre në burrë. Shpia e verë dhe kështu me radhë. Erdhë dhe për çështje të kësaj natyre. Ky raportim u miratua si raportus Dik Marti, dhe ajo që harrojnë njerëzit ta thonë, pa u diskutuar dhe pa u votuar formalisht. Do të thotë me një pëlqim të komisionit të nëse zgaboj për drejtësi të Këshillit Evropës. Dhe u bë ky raport i Dik Martit, i cili erdhi si një bombë e madhe nga askund, u miratua sepse kishte akuzat çnjerëzore realisht, dhe edhe ne në Kosovë bindun që
Ato normalisht që si ishin të vërtet, a thamë që s'kemi që ka të më shefi. Dhe pastaj u bë një task force investigative, e cila zgjete asgjë nga ato që të është të dikmordi, po ta duhet hetojmë ca probleme dhe krimet të pretenduarat e tjera, dhe u, ne themeluam edhe gjukate në bëm amendamente kushtetuse dhe sot ja ku jemi. Është harruar që gjithë shka ka ndodhur për shkak dikmordit dhe gjithë shka ka origjinën në një faqe libër të fondës. Kthehemi pak të pjesa që ka mund bëj Shqipëria. Vetëm disa ditë më parë, disa javë më parë, në një studio televizive në Beograd, ish zëvendëskryeministri i Serbisë Kos Gjindjiqit, Çedomir Jovanović, bashkë me Nenad Çanakun, që ka qenë në pozicione të ndryshme, edhe udhëhecë, po edhe opozitare në kohë të ndryshme, në një emision tregojnë... I minoritetit hungarez, i Vojvodinës. Po, tregojnë qartë që në momentin e rënjës Miloševićit, kur është bërë kryeministër Gjindjiq, pra ajo që konsideroj opozita demokratike, ministri i mbrendshëm i asoj kohe i ka njoftuar saksisht se në Serbi gjenden 16 varreza masive me trupat shqiptarve të vrarë në luftën e Kosovës, civil, gra, burra, pleqe, fëmi, që sikur dhe shumë tjerë që janë gjetur andej, janë vrarë në Kosovë dhe janë transportuar e janë varrosur për të fshehur krimin në Serbi. Dhe e tregojnë debatin si që ka rjedhë në kabinet të Gjindjiqit. Dhe shumica kinë se pajtohen që kjo të bëhet publike dhe Gjindjiq u thot atyre, shikoni ne s'duhet ta bëjmë këtë publike se jemi në gjendje të rëndë, cili shtet apo cili biznes do të investoj milionat që neve na duhen në një vend ku ka varreza masive. Do të thot njerëzit që kanë pas përgjegjësin me udhëheqjen e shtetit, ta konfirmojnë live në televizion, pa ju trembur syri, dhe unë zdu të vlerësoja e kam pas me sinceritet apo jo, por ta konfirmoj një kërim dhe një mbulim të kërimit, në njërë të organizuar shtetëror. Dhe unë që ka pres që duhet bëje Shqipëria? Unë mendoj që Shqipëria, për mes përfaqësuesve të vetë, në Asamblejnë Parlamentare të Këshillit Evropës, dhe duhet kërkon të një hetim. Nëse rusët e kanë kërkuar për një faqe libri, ku Carla Del Ponte nuk ofron fakte, po të kemi dëgjuar, edhe sot e kemi këtë proces që e kemi. Atëherë unë besoj që Shqipëria s'paku do duhet që në Këshillin e Evropës të ngriste këtë çështje, duke u nisur nga dëshmitë e njerëzve që janë gjallë dhe që kanë pasur. Shqipëria ka në presidencën e OSBE-s, zoti Krasniqi. Edhe në presidencën e OSBE-s padyshim, por unë më morra si ekvivalent të Këshillit e Evropës sepse gjithçka ka rrojë. Aty është gjeneza e kësaj ka rrjedhur këtu. Dhe po them, kjo nuk do të ishte do një citim i Carla Del Pontes për dëshmit, pa burime, pa emra, pa asgjë, por do të ishte thjesht referim në dëshmit e njerëzve që kanë udhëheqë me Serbinë atko. Dhe ne edhe sot, këtu ditë kur po flasim tash në një lokacion të ri në Serbi, po gjinden dhe po zhvarrosen trupat të shqiptarve të vrarë gjatë luftës. Andaj, ka shumë gjëra që janë duke bërë për cilat unë kam vlerësim dhe që kemi nisur edhe në kaluarën, por janë sot gjëra në arenë ndërkombëtare ku Shqipëria besoj mund të bëjmë më shumë. Por kjo s'dëshiroj që të kuptohet që ne e shohim si konjunkturë. E vlerësoj si në kryetari PDK-s po flas, e vlerësoj shumë jo vetëm vendisimin, por edhe atë që po e bëjnë të gjithë pa dallim, qoftë kryeministri, mënyrë të veçantë ministri jashtëm Coka, por po ashtu edhe zoti Basha dhe të tjerët që po i japin mbështetje Kosovës e veçanërisht çlirimtarëve të Kosovës, të cilët sot po ballafaqohen me procesin e Hagut. Në fakt në vend të bënte këtë gjë, politika e Tiranës po bën një gjë krejt tjetër. Palët kanë filluar të akuzojnë njëra tjetrën dhe debati për ditë e ditë me radhë ka qenë akuzat që i bëheshin Partisë Demokratike, ish kryeministit Berisha, se duhet kishte votuar kundër ngritjes komisionit hetimor të Dik Martit, kundër hetimit të pretendimeve të Carla Del Pontes, dhe e famshmja kaset që e akuzojnë se e ka zhdukur zoti Basha. Si perceptohen kjo luft politike në Tiranë në Prishtinë? Të a them në mendimin tim personal, mund bjen keq që gjërat e tila mund bëhen pjesë e pushatave elektorale duke pas parasysh që ka zgjedhje atje. Në anën tjetër, sikur të kishte qasjet sinqert në kuptimin e sqarimeve që kushdo duhet bëja po mund të ketë nevojë të bëj, nuk është asnjë problem.
Por besoj që energjitë do të ishte më së miri që të kanalizohen në drejtim të një supportit, një përkrahi të gjithanshme për Kosovën, më shumë se sa në luftën politike, si që kemi edhe këndej kufirit dhe andej kufirit. Unë nuk dua të them se çuditë me atë që ndodhë atje, sepse ka edhe në Kosovë zëra që fatmirësisht nuk janë të shumë, por që nuk janë inexistent, të cilën ndoshta edhe janë gëzuar me zhvillimet e fundit. Unë kam thënë edhe më herët, unë nuk habitem sepse ka njerëz edhe në Kosovë që ndoshta nuk janë gëzuar kur pse është liru Kosova, sepse kanë pasur lidhjet e tyre me Serbinë dhe kanë pasur lidhjet e tyre me Jugosllavinë dhe kanë edhe atë lëviz lidhje nostalgjike ndoshta që kanë trashëguar me gjenerata. Por me gjithat, duke mos dashur që ne të bëhemi pjesë fushatave të brendshme, sepse konsideroj që kemi arritur të ruajmë në masën më të madhe në të dy anët, Kosovën, Shqipëri, këtë mos interferim, besoj që ajo që një duhet Kosovës është një mbështetje e përgjithshme pa dallime e mbi të gjitha për njerëzit tonë që tashmë po balafaqohen me një proces. Ju jeni nënkryetari i kuvendit të Kosovës. Në shikim të parë duket sikur ky institucioni më i rëndësishëm në një republikë parlamentare është i bllokuar. Prej kohësh dohon, prej një muaj i gati, nuk ka provohet asgjë. Cili është shkaku i kësaj gjendje? Po problemi është që ne kemi një qeveri e cila është jo funksionale. Dhe pastaj parlamenti, i kuvendi, në një formë jo që pasqyron atë pjesë, por e tregon pa aftësinë e qeverisë. Qeveria nuk ka numra, realisht në kuptimin legal ata janë qeveri, sepse ditën kur votuan e arritën fix minimumin e votave që janë 61 për të votuar dhe për të thirrë qeveri. Por me një herë pas, realisht ata sot e kësaj dite nuk arrin që t'i bëjnë 61 vota. Kam probleme të hatashme të branshme të cilat duke qenë të kaluar në qeveri, unë i kuptoj dhe i njoh, por asnjëherë në këtë nivel. Shohim edhe në kuptimin publik mosmarrveshje direkte ndërmjet kryeministrit me ministrat të partive të tjera që janë pjesë koalicionit. Pastaj tash së fundmi shohim që një nga partnerët e tyre që është Lista Serbe nuk është më pjesë vendimarrjes së tyre të përbashkët. Janë jashtëzakonisht jo serioz si koalicion i tash të quajturës majorantë, sepse realisht nuk pëshijet majorantë askund edhe në kuvend, sepse të zëmë sot nuk ishte më shumë se ajtë themi rrëth 30 deputet të gjitha partive të koalicionit. Dhe realisht kjo është një papërgjegjësi totale që lënë ta po e dëshmojnë kërshi qytetarëve, sepse ne nuk jemi në një situatë normale, jo vetëm për shkak të zhvillimeve në raport me gjykatën speciale, me dhomat e specializuara, por mbi gjitha për shkak të gjendjes ekonomike të rënduar, për shkak të Covidit, edhe gjendjes të shëndetësore dhe në shëndetësim publike, edhe për shkak të procesëve të cilluan me një fanfare, me një trumpetim të madhë se të bëjnë gjërat në vasë, që është dialogu me Serbinë dhe mbetën asgjë kundi. Pra, asgjë fatkeqësisht nuk është duke lëvizur në drejtimin e duhur, dhe në anën tjetër ajo që mund befason është me të vërtet një lloj papërgjegjësie, një mospirfillje nga ana e kryeministrit për situatën. Ti u them drejtë, nëse më pyetni këto ditë e fundit, unë s'di as çka ka bërë kryeministri, nuk e shohim. Në Shqipëri ta zëm, unë më shumë e di çka bën Edi Rama, edhe nga ta them nga lajmet, nga portalet, nga çka do që mund të përcjellim rrjetet sociale se sa për kryeministrin e Kosovës. Është e dhimbshme çka e them. Unë kam ish koleg, kemi qenë ministra bashkë në një herë një kohë në qeverinë Mustafa dhe kemi pasur raporte korrekte në kuptimin personal e njerëzor, por në kuptimin e përgjegjësisë për ta udhëhequr vendin, mendoj që realisht kanë qenë edhe të papërgatitur dhe tash po shihet që edhe janë papërgjegjshëm. Të gjithë flasin se duhet një zgjidhje politike në Prishtinë. Kush mund të jetë kjo zgjidhje? Shikoni, zgjidhjet janë dy. Zgjidhjet janë një opcion real, i cili duhet peshohet dhe që e ka një rrjedh normale, sidomos pas dorëheqjes së zotit Thaçi nga pozicioni i presidentit, sepse kryetaria kuvendit këtë rast nuk mund ta udhëheq, ta e ushtroj detyrën e presidentit më gjatë se 6 muaj.
Andaj nëse në disa muaj të ardhshëm ne nuk arrim që zgjedhim një president apo presidente të re, ne automatikisht duhet të shkojmë zgjedhje brenda 45 ditësh. Pra, zgjedhjet nuk janë vetëm një mundësi, por janë një mundësi shumë reale në fakt. Përkundër faktit që problemi konkret ekziston në atë se kushdo që i fiton zgjedhjet, nuk i duhet ta krijojë shumicën e thjesht prej 61 deputetësh, po i duhen 80 deputetë sepse duhet zgjedhur edhe presidentin. Sepse në rastin që bëhen zgjedhje dhe mund ta zëm krijohet një qeveri, në momentin që nuk arrin ta zgjedh presidentin në tentimin e parë, ne prapë shkojmë zgjedhje. Pra rreziku është që të hyjmë në një cikël siç e pati Izraeli vitin e kaluar, ku mbajtën tre partë zgjedhje një pas një. Dhe kjo mund t'i ofrojë një vazhdimësi të instabilitetit, ndoshta edhe një thellim të krizës në Kosovë. Në anën tjetër, kjo qeveri e cila është, siç e thash, është jo funksionale dhe është shumë jo efikase. Fatkeqësisht kanë arritur që të miratojnë asnjë pakut të mbështetjes financiare, një pakut të rimëkëmës ekonomike, për kundër që është ajo duke usilën në kuvendin e Kosovës që një kohë të gjatë. Realisht ne herën e kaluar nga pozicioni opozitare kemi votuar edhe rishikimin e buxhetit pa asnjë kusht, vetëm për t'u dhënë mundësi që t'u ndihmojnë njerëzve të cilët janë në gjendje të vështirë dhe ekonomike. Njëjtën gjë kemi bërë me qeverinë kurdi kur ja kemi votuar mundësinë e pagesave, zgjatjes së pagesave buxhetore para miratimit të buxhetit për këtë vit, nga pozicioni një opozite konstruktive. Por duke e paramenduar atë që mund ta keni si subtekst pyetjes tuaj, Partia Demokratike e Kosovës nuk e ka konsideruar dhe nuk e ka në prioritetet e veta që të mendoj për çfarë do lloj përfshirje në këtë qeveri, sepse ne jemi në them në preokupime tjera për momentin, për ato që folëm në fillim të emisionit, kemi edhe shqetësimet tona dhe nuk e shohim ndonjë mundësi reale për të pasur një lloj koalicioni. Përveç se mund të jemi në një situatë, në një moment kur kost-benefitet ndërmjet opcioneve duhet të vendosim, gjithmonë duke pasur në fokus çështjen e zgjedhjes presidentit, sepse pas zgjedhjes së presidentit realisht nuk mund të ketë asnjë lëvizje tutje, dhe unë konsideroj që edhe fati kësaj qeverie varet pikërisht aty. Presidentin duket se zoti Mustafa, kryeministri de facto, ju a ka ofruar juve të PDK-s? Unë e kam dëgju deklaratat e zotit Mustafa, i kam ledzu në fakt, por ju a konfirmoj që asë një loj komunikimi zyrtar, asë një loj diskutimi zyrtar, jo vetëm e zotin Mustafa, por asë mes nesh në udhëhecinë e Partisë Demokratike nuk e kemi pasur. Por, shkuarja e zotit Thaçi dhe zotit Veseli, për ishtë vërtetës, sa tronditse ishte, sa indinjuse, ndaj të njëjtin emocion me ju, nuk ishte dhe aq e papritur, doon sepse u bë akuza doon publike muaj më parë, doon dhe diçka një gjë që pritej. Para se të shkonin në Hag, çfarë ju kanë porositur juve antarëve të kryesisë, nën kryetarëve të PDK-s? Si duhet reaguar në këtë situatë, sepse kjo situatë që nuk është një njerësi. Më vjen keq unë humba për një 10 sekonda. Po përsëris. Pra do para se të shkonin për në Hag, zoti Thaçi dhe zoti Veseli. Besoj ju kanë dhënë një disa udhëzime, disa opsione, disa sugjerime ju drejtuesve aktual të PDK-s, si duhet vepruar në këtë situatë. E para që ti ndajmë pak zotin Thaçi, prej kohës kur ka qenë zgjedhur president, realisht më asnjëherë nuk është përfshirë dhe nuk është kërkuar në çështjet e Partisë Demokratike të Kosovës, por që në kuptimin personal, normalisht që ne kemi pasur përveç raporteve të bashkëpunimit dhe miqësi, sepse ta zëm unë personalisht kam punuar me të nga viti 2004 dhe edhe zyret në kuvend i kemi pasur kështu në hapësirën e njëjtë dhe normalisht që jam takuar dhe e kam parë. Ndërsa me zotin Veseli kemi qenë normalisht në baza ditore dhe kemi biseduar për gjitha që mund të ndodhin. Nuk do thëja që kemi marrë instrukcione se si të veprohet, sepse edhe për nga natyra zoti Veseli gjithmonë ka qenë
një lider i cili nuk i ka marrë vendimin vetë, por ka qenë shumë kolegjal dhe i hapur e bashkëpunus. Por sot ne si kryesi i PDK-s dhe me propozimin e zotit Veseli tashmë kemi zgjedhur zotin Enver Hoxhaj që të ushtrojë detyrat dhe përgjegjësitë në mungesë të kryetarit. Dhe po ashtu kemi një numër nën kryetarës dhe sekretarës të cilët përbëjnë atë pjesën kryesisë ngushtë me cilët edhe jemi të fokusuar të angazhimet tona. Për shembull, ne tash përkundër asaj që thatë edhe në fillim goditjes, ne fokusi jonë është në teren. Edhe Zoti Veseli deri në ditën e fundit para se të shkonte në Hagë, në bazë ditore ka qenë anë në banë Kosovës, sepse ne e kemi në thelb të angazhimit tonë punën me votuesit, me mbështetësit, me qytetarët dhe me strukturat tona. Jemi duke punuar dhe tash, ka një fokus tek zgjedhjet në komunën e Podujevës që mbahen këtë diel dhe që nga sot kemi zyrtarisht dhe një fushat zgjedhore në këtë komunë. Por që në kuptimin e një plani, nëse mund të them ashtu, apo një lloj hapash të paramenduar, nuk i kemi bërë me qëllim sepse mendojnë që duhet gjithçka duhet adaptuar kontekstit. Në fund fundit ne jemi parti opozitare dhe në kohën kur ne kemi qenë me përgjegjësi qeverisë udhëhecse, nuk kemi pritur që tjerët të ndërmarrin hava, kemi qenë proaktiv vetë. Andaj për një pjesë të zhvillimeve përgjegjësia padyshim që i takon natyrës që e kanë kërku përgjegjësinë me udhëheqës këtë vend. Ndoqja me shumë vëmendje seancën e parafundit, gjithë debatin që u zhvillua për temën e të pagjeturve dhe konstatova se ju ishit opozitë më e fort edhe se vetvendosja. Kjo ndoshta edhe se vetvendosjes i mungojnë tenorët e saj tashmë në parlament. Dhe kam parasysh do në diskutimet e juaja të deputetëve të PDK-s, që ishit totalisht të prerë të ndarë me këtë qeveri. Dhe natyrshëm më lind pyetja, do në përse nuk kërkoni rrëzimin e kësaj qeverie, përse nuk bashkoni votat si gjithë opozita në tërsi, do në firmosni 40 veta deputet të opozitës dhe të bjerë të rrëzohet kjo qeveri? E para është se ne nuk i kemi 61 vota edhe bashkë me vetëvendosjen. Kjo është arsyeja. Dhe nëse kërkojmë një mocion mosbesimi për qeverinë dhe nëse ai nuk rezulton në suksesshëm, krejt çka arrim është që t'ia zgjasim jetën për 6 muaj qeverisë, sepse atëherë brenda 6 muajsh ne s'kemi drejt të kërkojmë edhe një mocion të ri. Para disa muajsh, në momentin kur mbetëm pa asnjë temë, vetëvendosja iniciou një mocion që ishte më shumë një lloj eventi mediatik për thënë se po bëjmë diçka. Pse e them këtë? Sepse nuk mund të rrëzohet qeveria pa pasur një koordinim opozitar. Dhe nuk mund ta befasosh ti partinë kolegiale, të paktën në kuptim formal opozitare, përmes konferenca për shtyp dhe të thësh po dojmë rrëzu qeverinë, hajde hami në shkrimet. Sepse nuk funksionon kjo, nuk është dinitoze në radhë parë. Por mbi gjitha nuk ishte edhe si iniciativë serioze. Unë po them nga ato që i diskutuan edhe për zgjidhjet e mundshme, edhe zgjedhjet janë një prej tyre, ta shko edhe një rrugë tjetër. Nëse dëshirohet që të rrëzohet qeveria, vetëvendosja mund të thras një seancë, të propozoj një kandidat për president, dhe nëse nuk ka, si me thonë, zgjedhjet presidentit, shkojmë zgjedhje mbrana 45 ditësh. Ka një meny më të gjerë të opcioneve për rrëzimin e qeverisë. Ne si kemi 30 vota për ta nominuar një kandidat, ata i kanë 30, dhe sigur ta kenë vërtet qëllimin për të shkuar në këtë drejtim, ma mërmendja mund të bëjnë. Por, mocioni mosbesimit nuk mund të kaloj, sepse ne bashkërisht nuk mund të i bëjmë 61 vota dot, nga ato që janë konfirmuar. Ekziston dhe një spekulim në Tiranë, do në që të gjitha partit bëni bashkë duke lënë në vetëvendosje në opozitë, duke të kryuar një qeverit, le themi do në të pajtimit kombëtar, ose një do në një emër të ububushëm, dhe do në i keni dhe votat për të zgjedhur presidentin. Dhe do në kjo qeveri e kryuar të mbylli mandatin deri kur i bie në vitin 2024. 2023. Në kuptimin teorik të opcioneve,
kjo ekziston si teori dhe unë besoj që më shumë ti është propaguar nga vetë vetë vendosja. Për të munduar të për të quar tutje narrative në tyre se këta janë të gjithë njëjtë, vetëm ne jemi ndryshe. Apo si që thojnë ata, këta janë klasa e vjetër politike, ne jemi tjerë. Në fakt, politikoni më i vjetër aktiv kosovar është Albin Kurti, sepse spaku nga viti 97, ne mbaj mend me aktivitete politike, pavarësisht që partinë ka krijuar vetëm para 2-13 vitesh kështu. Si parti politike, sepse si lëvizje, besoj ka qenë edhe më herët. Po du të them që për çështën e koalicionit unë thashë që kjo nuk është një temë të cilën ne mund ta trajtojmë si Parti Demokratike e Kosovës seriozisht në këtë fazë, sepse arsyet i dhash. Mund jam i sigurt që në një moment do të ketë një përgjigje konkrete, por që përtej qeverisë po përsëris çështja lidhet me presidentin si pozicion, në kuptimin e asaj që pa pasur një zgjidhje për këtë çështje, gjithçka tjetër është e kurt dhe gjithçka tjetër nuk ka kohëzgjatje jetëgjatësi. Kjo është edhe arsyeja që konsideroj që ju takon partive të koalicionit që të ndërmarrin hapa. Ne kemi dëgjuar ka tashmë disa javë që herë kryeministri Huti, herë kryetari Huti, zoti Mustafa thonë do ftojmë një konferencë ose një tryezë ose diçka të tillë të partive politike. Jo që zgjidhet ndonjë gjë me tryeza të tilla, por spaku tregon një farë lloj serioziteti apo një lloj preokupimi, një lloj shqetësimi. Këtu deri sot nuk e vrem as shqetësimin në anën e koalicionit për hapat që duhet pasojnë për sa i përket vendit të ardhmë. Në opinionin publik cirkulojnë tre emra të mundshëm për president. Është i pari që është vetë ofruar është zoti Haradinaj, madje ka si kusht të panegocueshëm o ai o shkohet në zgjedhjet parakoshme. Zoti Isa Mustafa dhe zonja Vlora Qitaku. Kush mendoni ju se arrin numrin 80 nga këto tre emra që përmenda? Pa shikoni, unë nuk njihem fort kështu si tip diplomatik edhe po bëhem kështu shumë i drejtë për drejtë, unë nuk besoj asnjëri prej këtyre që mund të bëhem president Kosovës. Spaku jo me këtë legislaturë. Sepse duhet ta kemi një lloj parasysh në situatën reale. Fillimisht se cili duhet të ketë 30 vota për të nominuar. Dhe asnjë prej këtyre nuk i kanë 30 vota për të nominuar. Në fakt unë zonën Qitaku, që le kam kolege, mike, ish partijake, nuk besoj që as është diskutuar as që e ka shprehur ndonjëherë interesimin e saj për këtë çështje. Zoti Isa Mustafa është përmendur, ka kuptim, është kryetar partije. Zoti Haradinaj e ka shpallur më kështu kandidaturën e tij, por ne po flasim për dy njerëz që janë pjesë koalicionit, shefat e Abdullah Hotit, Zoti Mustafa dhe Zoti Haradinaj. Ne do ta dim mës pari si qytetar, por edhe si opozit, cili është kandidati. Do thotë koalicioni s'ka kandidat. Dhe unë këtë pyetje ja kam shtruar në kuptimin publik. Edhe Zoti Haradinaj, ta dim kandidati kujt je? Kandidate e partijës suaj që ka një numër as gjysmën e votave që nevojitën për kandidim së pari, e le pastaj për zgjedhje, apo kandidati koalicionit që do si do në kuptimin e aktualitetit ndoshta mund t'i bëjë rreth 50 vota, por s'po këtë dihet që ka një pajtueshmëri. Për deri sa s'ka një sqarim nga ana e vetë koalicionit, cila është qasja atyre, unë besoj që nuk do të ketë asë ndonjë lloj zgjidhje për këtë çështje dhe mendoj që do të rrjedhim ka situata ku do të ballafaqohemi me zgjidhje. Pra kjo më duket mua një lloj shahu ku radhën e lëvizjes tashmë e ka zoti Mustafa. Ju prisni që ai të dorëzoj lojën apo dhe të shkohet në zgjidhje apo doon që mundet të arrihet një kompromis brenda këtij parlamenti aktual. O, duke pasur parasysh situatën e cila është e rënduar, vërtet e lirë është e rënduar, edhe për shkak zhvillimeve që i thamë, por edhe për shkak të asaj që po e shohim në kuptimin edhe ekonomik për periudhën e ardhshme, veçanërisht vitin 2021, unë e shoh për në mes si një papërgjegjësi të skajshme të krejt palëve në koalicion. Zotit Mustafa, Haradina, Jehoti, Lima, je krejt që ka janë bashkë. Për arsye që ka kalu një periudhë që ata e din ka muj që s'janë gjendje një ligj me e kalu, vetë pa votat e opozitës të zëmë, dhe nuk kanë ndërmarë ndë një hapë, ose ndë një levizje për të parë se si mundilet nga kjo situatë. Qoftë edhe përmes dorëheqjes qeverisë,
qoftë përmes ftesës ndaj opozitës për thënë të bëhemi bashkë të shkojmë me shpërndarje të kuvendit. Apo edhe qoftë për të ofruar PDK-s dhe vetëvendosjes një opcion të një rrugdalje për një periudhë caktuar përmes një qeverie teknike e tjerë. Dhe këto s'po i them që mendoj që duhet bën, se unë do isha kundër për një opcionit të tillë teknik, por po e them vetëm për të pas një iniciativë, dhe ne s'kemi iniciativë për kësoj qeverie. Po them, përveç të papërgjegjshëm, janë edhe shpërfillës, dhe kjo shpërfillje s'ka të bëjë me opozitën, ne jemi mirë, ne jemi në opozitë, e luajmë rolin tonë, një pas këtë pa një seancë, ajo është mënyra si që ne veprojmë, kur ka hapësirë për të mbështetë, që janë marrëveshjet ndërkombëtare, ne i mbështesim, por pjesa proaktive e vendimarrjes edhe e veprimit i takon qeverisë. Në këtë kuptim, te analogjia juaj me shohun, po, zoti Mustafa është udhëheqësi këtij koalicioni. Zoti Hoti është kryeministri, por udhëheqësi i koalicionit i bie që të jetë zoti Mustafa sekretari i partisë më të madhe. Dhe unë mendoj që ai duhet ta ketë një ta krijoj një qartësi, ndoshta mbrana koalicionit fillimisht e pastaj edhe me opinionin publik dhe po ashtu edhe me neve si opozitë. Memli Krasniqi, të falenderoj shumë për intervistën. Të falenderoj ty për ftesën dhe ju përshëndes. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë gjithëve.